jam birësuar në Berat. Ne ishim 4 fëmijë dhe Xhaxhaj nuk ishte vajzë dhe më merë të vogël, unë jam rritur në Berat. Dhe në klasë të parë unë duhet të kthesha në familjen time biologjike. Dhe aty ishte moment shumë i vështirë, sepse mendoja që ajo ishte familia ime. Isha princesha e vetme e shtëpisë, Xhaxhaj punonte në kombinat, ishte drejtor kombinat tekstile dhe unë isha princesha e një skuadri të tërë, një reparti të tërë, le të themi, isha në qendër të vëmendjes dhe kur vi në qytetin e Lushnjës, aty e ndjej veten të huaj dhe kam qenë shumë kur isha fëmijë, thoja unë dua të kthehem atje. Ata vendosën që ti të rikthehesh. Sepse Xhaxhaj pati erdhën në jetë fëmijë dhe unë u ktheva në shtëpinë time. Ky ishte një moment që them kur isha e vogël çaja, sepse toja më mungonte ajo kalamë mrekullueshme e Beratit, ato rrugicat atje ku rrita. Urën tani pash edhe ujin e bekuar, priftin që hodhi kryqin. Janë ato momente që më sjell fëmijëria, kam kaluar një fëmijëri shumë të bukur dhe u ktheva në një shtëpi me 4 fëmijë që nuk ishte kohë njëri të më dëgjonte. Ishte vetëm pusho vazhdo, brapohej në shtëpinë time. E vuajta shumë. E megjithatë prandaj të them që në atë moment lotësh krijova atë mini studion time poshtë tavolinës, botën time. Dhe më pas kur u rrita, kur u martova, momenti tjetër i vështirë ishte kur Ilia Tërpini më thotë që Eva, ne duhet të realizojmë të emision, por ti nuk mund t'i bësh sinkronet me vajzën gjithmonë këtu dhe të bësh intervistat. Kështu që vajzën duhet ta çosh tek mami. Kam qarë shumë dhe në atë kohë.